Kjo është rruga nacionale që lidh Thumanën me Fushkrujën. Pamjet flasin vetë. Thuhet që janë shtruar më shumë se 10.000 km rrugë. Por për fat keq, asnjëri prej banorëve të këtyre lagjeve dhe shtëpive këtu nuk i ra fati të qëllojë në 1 metër prej këtyre 10.000 km. Është zonë e populluar me bujqësi, është shumë pranë kryeqytetit, është shumë pranë portit, është shumë pranë aeroportit dhe ka mbetur kështu e izoluar.